është me agjencin më të diskutuar në Shqipëri, SPAC-un, në atë që në gjuhën angleze quhet collision course. Pra në një rrugëtim i cili mund të ketë një përplasje. Dhe të krijohet përshtypja se në zyrat e SPAC-ut, Berisha merret si një entitet relativisht i kollajshëm. Mirë po, ky perceptim, slash, dëshirë, slash, qëllim, slash, modus operandi i kësaj agjencie, mund për një arsye fare të pa detektueshme tani, të konsiderohet jo domosdoshmërisht me një përfundim të lavdishëm. Por për të kuptuar më shumë atë që mund të ndodhi nesër, ku Zoti Berisha është ftuar në SPAC, unë do të flas me Gens Gjokutajn, jurist, që këtë ngjarje një më mirë se të gjithë të tjerët. Shohim nëse e kemi, ja ku e kemi Gensin në linjë. Gens, mirë se erdhe në program. Shiko, kam përcaktuar, mirëmbrëma, kam parë në të gjithë të folurat e tua të gjëra në televizion për këtë ngjarje, e cila për njerëzit jashtë shtetit ka të bëj me liderin e opozitës i cili ballafaqohet nga pushteti dhe shteti dhe instancat e tij me një ngjarje e cila është relativisht e padefinuar, dhe këtu na kujtohet Navalni në një sens që ja jashtë Rusisë kishte ndjeshmëri të lartë, brenda Rusisë kishte ndjeshmëri zero për shkak të mos të përtushmërisë si informacionit kapilar, ndërsa ti ke përshkruar 9 hendikape të kësaj sjellje institucionale të SPAC-u, do të ti rendis të 9 apo me një kusht, ti duhet më thuash vetëm pse-n ose vetëm sin, që janë dy pyetje të shumë të rëndësishme të botës gazetarisë moderne. Numër 1, ti ke thënë që masat e sigurimit janë antikushtetuese. Pse? Sepse në krye të herës, detyrimi paraqitje dhe ndalimi i daljes jashtë shtetit janë obligim për organin procedues që të marrë paraprakisht miratimin e kuvendit dhe pastaj të caktohen ndaj një deputeti të kuvendit të caktohen këto masa. Në këtë mënyrë, duke shmangur rruga kushtetuese, pra dërgimi në kuvend, këto masa janë antikushtetuese dhe përrjedhoj dhe masa zëvëndësuese arrest në shtëpi që bazohet mbi masat e para si pas tyre të pa ekzekutuara, por të pa vlefshme, shkaktojnë pa vlefshmërin edhe të arrestit në shpi. E kuptova, kalojmë këtë dyshi, hetimi i figurës së veprës penale, thua ti, të korupcionit, nuk i korespondon veprimeve të SPAC-ut të cilat janë jashtë objektit, si? Sepse vepra penale e korupcionit flet për një përfitim personal apo për personat të tjerë, por kini parasysh Berisha kryeministër i cili akuzohet për një VKM e cila krijon filtra procedural në trajtimin e pronës. Në fakt, hetimi nuk mund të inkriminoj vendimarjen, pjesë e programit politik, por në fakt as me VKM nuk merren, sepse VKM-ja është një akt ligjor që ka prodhuar pasojë juridike në rregullimin e regjimit të pronës dhe janë marrë me element aksesor, si për shembull ka pasur mbrojtje kundër zjarrit në klubin Partizani në ndërtimin, nuk është hetuar Edi Rama si person i cili ka kaluar klubin Partizani të futbollit nga klub sportiv në Trual, ka dhënë dhe lejen e ndërtimit dhe nuk e ka zbardhur dhe ata e kanë fituar me gjyq duke marrë dëmshpërblimin. E kuptova. Do kalojmë këtë treshi, zvaritja e qëllimshme e procesit duke mos shfrytzuar me efikasitet afatin e hetimit që jep ligji. Ma shpjego? Pa tjetër, zvaritja e qëllimshme që ndronë në këto pika, kalzimi është bërë që në 2020-ën, dhe kujtohen mas 3 vjetësh për ta regjistruar çështjen, dhe mas regjistrimit çfar ndodh, vazhdon zvaritja, ne sot e kësaj dite nuk kemi ezauruar akoma gjykatën kushtetuese, ndërkohë që ata duan të përfundojnë hetimet. Pra, ka kaluar një vit dhe ata me zvarritjen e hetimit, me shtyrjen e çështjeve, me mosbarjen e vendimeve që është një pikë më tutje që ta kam thënë, po që hynë tek kjo, tek zvarritja, pra, masat e sigurimit mund të sqarojnë një diçka, masat e sigurimit kanë afate rreptësisht të përcaktuara. Kodi i ri ka vënë gjyqtarët në dembelizëm të cilin e shfrytëzojnë në rastin konkret, është shfrytëzuar me dashaqësi nga gjyqtarëve të urdhëruar sigurisht, do të kam thënë që në fillim,
por kjo është një pjesë tjetër e këtij procesi dhe çka kanë bërë nëse detyroheshin që brenda 10 ditëve dosjet do të shkonte në apel për masën e sigurimit, gjyqtarët e kanë mbajtur 2 muaj sepse afati Hakimi nuk fillon nga momenti i shpalljes, por fillon nga momenti i komunikimit të vendimit të zbardhur. Dhe këtu është përfituar me dinakri për ta zvarritur qëllimisht këtë çështje. Okej. Okay. Ju keni thënë që mos zbardhja me qëllim e vendimeve gjyqësore në kohë por me muaj me vonesë është pjesë e kësaj mënyre të operuar, ja apo jo? Po patjetër, nëse ne kemi kërkuar një zëvendësim masës sigurimi, një revokim të masës sigurimit, është bërë 20 minuta gjyq dhe është mbajtur 2 muaj ndonë nga gjyqtarja për të zbardhë vendimin. Ndërkohë që çështjet e masave të sigurimit janë të thjeshta, sepse një shkak ka për revokimin e masës sigurimit dhe më njëherë gjyqtari për mendimin tim, sidomos në raste të tilla, ku preken interesa madhore, po themi, atëherë duhet ta kishte të zbardhur që në momentin e shpalljes. Është më një gjyqtar të... E kuptoj logjikën, po jemi duke folur këtu në një kuptim, në një diskrecionin që ka gjykatësi për të vendosur në një kuptim. Është e mendon se mendon ai. Shiko, diskrecioni nuk është çështje dashurie. Qa është çështje e shkruar atje me zezamit bardh? Diskrecion gjyqtarit është në bindjen në pjesën urdhëruese të vendimit. A fati është obligator për gjyqtarin, sepse gjyqtari nuk mund të humbasë afatin ty, sepse është diskret. Jo, diskret ai është në vendimarrjen e tij, në bindjen e tij të brendshme, po jo në afatin e kuptova. Urdhërues në afatin në të cilin duhet të ushtrosh të drejtën tënde. Ti ke thënë që rrëzimi i 100% i kërkesave të mbrojtjes bën pjesë në këtë konstelacion pasaktësisht o padrejtësisht, nëse i referohem gjithë frymës së analizës që ti ke bërë gjithë këto muaj. Po pse Genc, ti prisje që t'ja jepnin, do të thënë, si mund të presësh, me çfarë këndvështrimi mund të presësh që ata t'i japin mbrojtjes një përqindje të caktuar, ta lejojnë për shembull që të kërkesat t'ja u marrin konsiderat kërkesat mbi bazë emocionale apo mbi bazën e kujt? Shiko, ju jeni dy pjesë të kundërta, ata nuk ju japin juve asgjë. Jo, shikoni, kërkesat tona të mbrojtjes ne në SPAK e parashikonim që ata do të rizoni 100% kërkesave. Dhe këtu jemi diametralisht të kundërt me ta. Por, që gjykata të jetë në unison me SPAK-un dhe afërmënd, si që ka thënë kreu i SPAK-ut, ata vendosin që farë SPAK-u kërkon, ne këtë nuk e dinim, po e morën vesh rrugës. Qartë. Dhe këtu kam një përshtypje që ti e ndan një qëndrim që Manjani e ka thënë pothuaj gjithë sezonin e kaluar dhe ka thënë me këtë logjikën që në sistemet e rëndësishme juridike prokuroria është një lloj pal si mbrojtja dhe të dyja ballafaqohen me një grup gjykus i cili ka një integritet shumë të theksuar e një fizionomi shumë të përcaktuar. Nuk duhet kesh frikë nga prokuroria, duhet kesh frikë nga gjykata në një sens, pra gjykatën duhet të bindësh. Ndodhe kundëta në Shqipëri sipas ti, ndoshta edhe sipas te. Unë jam dakord, po as sikur të ishte kështu. Është akoma më rënd, në ç'kuptim? Se kjo që thatë ju është si duhet të jetë. Okej. Okay. Po nuk është kështu. Okej, okej. Realisht nuk është kështu, sepse gjyqtarja e time me paraprake, ka pasur, e kam shkruar edhe këtu te pikat që ju referuat, është një gjyqtare me konflikt interesi, një gjyqtare penalizuar nga gjykata ndërkombëtare, dhe së fundmi ka dalë edhe në përgjimet e Skype edhe ECC-s, të cilat po i mbajnë me forcë, sepse prova po tenton të dalë nga kafazi dhe do dalë. Okay. Në mos e nxjerrin prokurorët. Okej. Okay. Okej, okay. kjo është një çështje tjetër. Mund të ndihmoj, mund mos ndihmoj për të kuptuar narrativën e përgjithshme të dobësimit që kanë njerëzit në raport me fuqinë e madhe që ka, le të themi, pushteti në këtë rast. Nuk e kemi bazuar në rastësia. Okej. Okay. Pra mbrojtje nuk e kemi bazuar në rastësia. Prandaj themi që na ka rrezuar 100% të kërkesave, se ne kemi bërë kujdes që të bëjmë ato kërkesa të cilat janë drit dielli, se ato që han diskutim, nuk e marrin mundimin ti bëjmë. Genc, mos lejimi në kundërshtim me ligjin procedural penal, thua ti, kushtetutën e Shqipërisë, kartën e të drejtave të njeriut dhe praktikën e le të themi ndaj liderit opozitar për të shkuar në kuvend. Ti mendon që kjo është pjesë
e kujt, e një formimi pak ex-katedra që do duhet të kishte spakun, pra të kishte një lloj empatie spakun këtë drejtim, apo diçka e ja udhëzon spakut në këtë rast që të marrin qëndrim të caktuar? Adi, ju e dini që kuvendi nuk e hyri mandatit zotit Berisha, sepse mandati ishi pa ndërprerë, sako që ai s'ka një vendim të formës prerë, dhe mungesa nuk është për fajt të ti, dhe ne kemi kërkuar gjyqësisht që ai të vejë në kuvend, dhe a kini parë, a kini dëgjuar ndo njëherë, kjo është edhe në jetën e përdiqme, se ka dhe arsyetim, si ka mundësi të thuash ti ta gëzosh mandatin, nuk po ta ndërpresin, po nuk mund ta ushtrosh mandatin. Asë më shumë dhe asë më pak që kjo të mjeti ishi joti, po ti nuk mund të angasësh. E kuptoni ku në qëfar absurdi ka rënë ku vëndi i Shqipëris dhe gjukatat shqiptare? Pra, a i ka mandatit e masa e sigurimit ares në shpi, e shdole masa tjetër, nuk afekton përfajsimin e Zotit Berisha në ku vënd. Dhe praktika ku vendare, si që dini, ka shbole pasur me raste kur persona në në arrest apo me masa të tjera sigurimi ku vizim dirije, janë shoqëruar në kuvend në seancat veçanta dhe kanë votuar. Gens, ju pretendoni, dhe kjo ka qenë artikuluar jashtëzakonisht qartë, është gati-gati imponente mënyra se si e pretendoni ju këtë, që mbajtja në arrest shtëpiak e liderit opozitës është pa ligj. Pa tjetër. Është pa ligja, po kjo është një element i krijuar nga mbrojtja, si që ndodhë të përgjyqet e më dha. Ja, po që ndryshim ka një njëri që të ledzon me njëri që nuk di të ledzoj. Është një taj gjë. Edhe kjo, pa ligj, ne kemi thënë sepse gjyqtarja është bazuar të dispozita e arrestit shtëpiak të kodit deri në vitin 2017 dhe nuk është referuar dispozitës e re. E kupton, e cila edhe në kushtet dhe kriteret dhe zbatimit të saj, më falë, është i lejuar kjo institucion që të shofi një dispozit të vjetër, e cila nuk është fuqizuar, dhe të mos shofi një dispozit të re, e cila është fuqizuar, por ama nuk është taksative për ta lexuar domosdoshmërisht të vetme. Se duket sikur janë lojra... Kjo është një nga ato tullat e ati murit të procesit të pa regullt, ligjorë. Njëra nga tullat. Kjo është bërë me dashje. Pra, këto janë gabimi inteligente, Adin, nuk janë nga paftësia. A janë të... Pra, ti një kuptim pretendon që këto janë të kolauduar në një sens, të lexuara me kujdes dhe të shkëputura nga një... Sepse dispozita e vjetër, thotë nuk lejohet takimi përveç me personat bashkëjetus, nëse dispozita e re, në bazë dhe të ligjeve të reja të miratuara për kushtet e arrestit shtëpiak dhe të paraburgosurve, ka një spektër më të gjërë. Kam një përshtypje që merren konsiderat lirit dhe të drejtat e njeriut në vetë vete, pra është rritur suaza. Dhe në atë verbërin juridike, ju ka ardhur shumë më shumë grota e dispozita e vjetër, që doktorit të rinë në arrest shpije vetëm e gruan dhe fëmi. Okej, gjykimi kërkesave të liderit opozitës nga një gjyqtare në rasti konkrete shkarkuar nga Zotit Berisha dikur me cilësin e kryetarit KLD-s në vitin 96. Kjo, dhe këtë pyetje tani, do të bëj duke u bazuar mbi kulturën tënde qytetare, kulturën informacionale. Do kishte qënë ky një element i mjaftushëm që në gjithdo sistem juridik anglo-sakson, o përëndimor, gjukaci të ishte reclused, pra të ishte shkëputur vetë nga vendimarja, me idejnë që ka një lidhje të drejt për drejt me një vendim që, në rasti konkret, njeri u që pëmbrohet, e ka kryer për një arsye të mbajtjes pushtetit ose të pozicionit në vitin 96. A nuk duhet kishte ikur vetë ajo zonja, o a i zotria atë gjithë? Jo, vetëm ka që ju e zauruat, se ju... për fat të mirë pyetjet i kini retorike dhe në ndimoni neve të intervistuarve. Unë ju kërkoj falje, pyetjet retorike të rëndojnë diktatur me ndimin. Jo, e thash me dasamirësi në kuave. A, e kuptova, po, i bje vetës. Shiko, ajo gjyqtare që në momentin kur ka ardhur emri Zotit Berisha për të shortuar, të atia e duhet të preashton të vetën që nga shorti. Sepse kam një përshtypje gjendë që zonja është vetë fajsuar me njerë, në momentin që ke një lidhje drejt për drejt, ke marrë një vendim, ose jo, ose thjesht nuk e përqeni njëri tjetër, ke pas një lidhje, jeni zënë, ose gjithë shka. Ajo duhet të shte që unë kam një lidhje me këtë njarje, unë nuk të duhet të jenë pjesë. Po përse duhet të kryosh këtë mirë bulnaj,
se kjo nuk është gjyqtarja e vetme në atë gjykat. Por, në fakt, kjo është e vetmja që mund të bëjë fatma të tila dhe të marë për sipër dhe të bëjë atë që zbëhet. Okay. Si që bëri? Kam dhe një pyetje të fundit të raport me pretendimet që ti si jurist, në praksa e ngjarje, avokat i Zotit Berisha, e ke bërë gjatë gjithë të rekoverit, kemi ndjekur me mundje gjithë sezonin. Dhe një pretendim tjetër ka qënë në përgjithsi, procesi është i paregullt, ligjor, i urdhruar politikisht për të pastruar rrugën përfitore në majorancës të një mandat të 4 vitin 2025. Për këtë shkak, ne do të pyesim pak minuta më vonë edhe deputetën e Partisë Demokratike, Jurita Tabaku, që ndërkohë ka mbritur në studio, do të flasim me ne, por pyetja në këtë rast është kështu, Kenc, për ty. Pretendimi si jurist duhet të qëndrojë në tonalitetet juridike. Nuk është i besueshëm një jurist që bën teknikisht një pretendim o deklarat politike. Unë dua që nga pikpamje juridike të kuptoj si po përdoret kjo ngjarje nga majoranca për të fituar një mandat në 2025. Atëherë ju e dini që sa për një statistik të shpejt, Qeqa Berisha ka 0 prova, ka vetëm 4 raportime të prokurorisë ku nuk përmendet emri Berishës në asnjë vend. E dini këtë fakt ju? Çdo 2 muaj gjykata kontrollon, gjykata që ka dhënë masë të sigurisë, kontrollon prokurorin dhe thotë në cilë raportin, çfarë ke bërë? Me qëllim që të gjykoj në fund, nevojat e sigurimit që ndrojnë arsyet e para, duhet të revokohet masa apo duhet të rënduar masa? Ky është qëllimi i diligjencës 2 mujore quhet, që e parashikon ligji. Dhe për katër diligjenca nuk është përmendur Zoti Berisha asnjëherë. Kjo është, ky është thelbi procedural, jiti 0 fjalë për Berishën. Dhe që unë kam të drejtë të pretendoj këtë që ju sapo that, kjo është një vërtet e madhe, sepse ju duhet të dini që në SPAK dhe në GJKO ka përfunduar gjithë spektri opozitar. Ju e dini. Dhe kjo histori është kështu, dhe unë abstragoj dhe jam krejt i bindur në atë ndërgjegjen time juridike, se ky proces filloi si politik dhe po përfundon si politik. Me atë shpejtësin, me atentatin politik, dhe ky proces filloi me mec, dhe po filloi shur dhe po përfundon me mec. Se ata nuk kanë çfarë thonë në lidhje me provën. Kam dhe një pyetje, e kuptova, kam dhe një pyetje finale për ty. Çfar pritet, ose më sakt, çfar mendon ti, bazuar mbi ekspertizën, mbi faktin që je jurist, mbi faktin që i njeh të dyja palët, mënyrën komunikimit, mënyrën se si shkohet në... Çfar do ndodhë nesër? Çfar mund të ndodhë nesër në një 360 gradë shije? Atëre, që t'ju sqaroj shkurt edhe sakt. Në fletirje, në ftesën që SPAK në ka bërë, ka cituar dispozitat e neni 34, në mësë ka bëjë, po, neni 34, 38 dhe 39, çdo të thotë. Pra, komunikimin e akuzës dhe pyetjen, marrjen si të pandehur dhe pyetjen në themel. Pra, i ka shpjeguar dispozitat të cilat ata nesër kërkojnë, naftojnë që të ti konsumojnë. Dhe nesër, ata me gjas dhe si pas referencës që unë bëra ligjore, referuar ftesës, ata do t'i kryejnë këto veprime. Sigurisht, ne nuk jemi në djeni të shumë akteve dhe provave, po nuk duat të elaboroj më tutje këtë, nesër, Berisha është hirë për t'i komunikuar akuzën. Dhe kjo është një nga marrëzit më të mëdha juridike të këti shekulli, flasë në... Sepse kur nuk të përmëndet emri në asnjë resht gjatë hetimit, dhe ju po të them, nuk ka procesit ma 3 vjetë në dorë dhe pastaj të filloj, dhe në limit të ashtë të në gjithë. Ne të besoj do të dekriptojmë më shumë, jo nga qëllimi i thirrjes, por në çfarë do të ndodhë dhe si do të shkoj situata atje. Flasë në drejtim të respektimit të dispozitave ligjore që normojnë këtë fazë të procedimit penal. E kuptova. Gens, të falenderoj shumë, ka një kuriozitet shumë të madh për këtë ngjarje. Ishte Gens Gjokutaj, dashur